Kjo nuk mund të jetë më një histori. Hajde të gjejmë punë njerëzve brenda një rrethi të ngushtë partiak. Kjo duhet të jetë hajde të gjejmë punëve që kemi, njerëz të dur. Duke u nisur të gjejmë njeriu të punën në shtet, shkatrojmë punën e shtetit. Duke gjetur punën e shtetit njeriu, bëjmë punën e shtetit dhe e bëjmë për shumë njerëz. Nuk ka nevojë për duart dukitja. Nisemi gabim prej 27 vitesh. Ky është Edi Rama, është militant i MAF, ka bërë luftrat më dha, etjere, etjere, tani ta bëjmë drejtor. Dhe arim dërin absurditetet. Një drejtues i rëndësishëm bujqësie, masazhator. Mbaruar për fizioterapi. Tani, ja heqim një masazhator të mirë, njerëzve që kanë nevojë për masazh, edhe i çojmë bujqësisë një që se kujt do i bëj masazh ai atje. A domateve, a patateve, a kastravecit. Apo vezve, kjo është e qartë që s'ka kujt ta bëj masazh. Mund i bëj masazh ministrit ose mund i bëj masazh ndonjë eprori. Edhe ja bëj falas me që është drejtor bujqësie ose shef bujqësie çfarë. Të tilla ka plot dhe janë skandal. Këto ne duhet, si mund të jetë drejtori hipoteke një njeri që ka mbaruar veteriner? Çlidhje ka? Çlidhje ka? Ai ditë theri dele. Shkon atje dhe therë njerëz. Drejtorët e... Të lutem tani. Drejtorët e hipotekave, ne nuk të zgjedhim më si që janë zgjedhur sot. Do t'i zgjedhim me një shpallje publike dhe do i ftojmë të gjithë ata që janë inxhinier, arkitekt, jurist, po jurist me diploma të vërteta, jo të plepave, që kush mendon që mund drejtori hipotekën e Korçës, burrën, thotë unë mund ta bëj këtë punë. Let ta ketë emrin si doj, let vi nga cila rrugë e jetës tjet, let jetë i majtë djath, let jetë çfarë doj, sepse ne kemi kërkuar votën kuqezi. Dhe ne nuk do i ndajmë këto tani. Tani që e morëm tepsin do të çojmë për skrap, nuk e kemi marrë votën që hajde t'ja u hedhim këtyre, pastaj tepsin ta marrim gjithë për vete. Jo. Ajo tepsi duhet ikë për skrap nëse duam që fëmijët tan të rriten dhe të plaken këtu. Dhe pastaj me një komision të posaçëm do zgjidhet njeriu i dur. Më i duri nga ata që janë aty. Ka gjë nuk e bëjmë dot më? Çfarë pengon? Dhe kështu për të gjitha agjencitë dhe për të gjitha drejtoritë. Sepse mendojmë ja ta vëmë këtë se është socialist i madh shumë. Po ata, po ajo zonja që fol çast ajo. Armike e popullit? Ata ajo socialistë ata janë. Atëherë vum një socialist madh dhe me pafsinë e tij, me babzinë e tij shkatron kushtetisë sa jetë njerëzisht dhe torturon kushtetisë sa njerëz jetë. Po e themi gjë që nuk e di, aja thash Nikos Shpar, po e kam diskutuar vazhdimisht. Po t'i dëgjosh, po t'i ndjekësh dëgjesat, më shumë se 95% e ankesave nuk janë çështje buxheti, janë çështje shteti. Njerëzit nuk thonë, ore, më jep lek, më jep pasuri, njerëzit thonë, më jep mor vlla të drejtën që më jep ligji dhe që unë se marr dot. Në mbi 95%. Pra, imaginoni, ose ta imaginojmë ne, se juve s'keni nevojë ta imaginoni, se ju jetoni në kuriz, se sa shumë stres, mërzi, zhgënjim, energji negative, dëshpërim, krijohet nga marrëdhënia e një njeriu të zakonshëm me një zyrë shteti. Domethënë, një mbingarkesë psikologjike që thot tjetri më ruaj zot bënte kokës, do shkoj ta vras fare. Atëre ne na duhet të luftojmë pikërisht këtë pikë. Ne na duhet të heqim një numër pafund kot në kot licenca, dokumenta vërtet. I thoshte hipoteka një familje që kërkonte të hipotekonte atë trualin bujqësor,
Më bjerë i thoshte me noteri të gjithë antarët e familjes tënde. Ndërkohë që s'ka nevojë fare të kesh bërë asnjë ditë mësimi juridik, kryefamiliari është edhe personin që firmos për pronën. Për sa kohë familja është bashkë. Kur ndahen, fillojnë ato historitë e tjera. Po prona, pavarësisht se firmos kryefamiliari, nuk është vetëm aty. Apo jo. Çai duhej hipotekës? Ose të thon, ta jepa Luizni. Shkon hipotekë thot, merr një topograf tani se kem mbivendosje. Ik atje, edhe mate nga e para. Kjo është e palishme. Sepse e ka bërë Aluizni atë punë. Problemi është jo thjesht për që të jemi të qartë, nuk është thjesht e drejtorit. Problemi është që në 20 e kusur vite dhe as në 4 vjeçarin ton, nuk u arrit të bëj ajo që duhet bërë që në fillim. Që të punohet me një hartë. E tha një dikush tjetër këtu, kam tjetër dokumenta ka njëri tjetër. Ne kemi një hartë ka hipoteka, një hartë ka Aluizni. Atëherë duhet kemi një hartë. Mbivendosje, nuk ka mbivendosje në pjesën më të madhe të rasteve në teren. A i thoi, që mbivendosje, unë e kam shpinë këtu, si jam mbivendosur mas njëri. Shkond një hipotek të delë se e mbivendosur me ato atje. Po në fakt në teren të si e mbivendosur, të harta delë që kur e mbivendosur. A i thoi, hikta një merë topografin. Dhe jo merë topografin, po gjej topografin që është i lidhur me mua, se topografi do vi, do të marri 200.000 lekëshin ty, po do më ndaj me mua. Atëre, nuk është zgjidhja, është një pjesë e zgjidhjes të përkohshme, po themi, që të vendosim njerëz të dur, po duhet bëjmë hartën e unifikuar, me njëherë. Ne duhet bëjmë, dhe pos bëjmë këtë, që ato bëjmë tjetër, që brënda këti mandati, s'po them, po them më shpejt se sa vonë, ne duhet ta bëjmë hipotekën një procedurë që është 5 minuta.